Ju përshëndes, mirëmëngjes gjithëve, mirë se vini edhe sot. Është ashtu, data 17 prill 2021 do të jemi bashkë edhe për këtë ditë, takimi i fundit i kësaj jave në program, në pjesën e parë pas universitetit dhe pas komunikimit tonë të përditshëm me ju. Gazeta Kuajon ka titull kryesor për botimin e sotëm: Rama qeveri me Lulin, LSI Rama vetëm në burg. Qëllimi ndjallëzor i kryeministrit është i qartë, pasi duke deklaruar se do të jetë në koalicion me PD-n, shpreson që opozita të përçahet. Arsyeja tjetër e diversionit është që të ulë numrin e mbështetësve të opozitës dhe kryesisht të PD-s, duke u thënë se nuk ka rëndësi fare rezultatet në zgjedhje sepse do jemi bashkë në pas 25 prillit. Ndërkohë, Monika Kryemadhi shprehet e prerë se me Edi Ramën nuk ka asnjë kompromis, pasi ai duhet rrëzuar më 25 prill dhe se qeveria e re do të jetë ajo mes LSI-s dhe PD-s. Në faqen 3. Mirëdita ndizet flak, voton LSI-n Viktor Tushaj, nëse doni ndryshimin dhe rrëzimin e kryeministrit Rama, votoni numrin 6 në listën e votimit. Kreu i PD-s Lëzim Basha votoni ndryshimin, nuk mund të ketë bashkëqeverisje me atë që dështoi për 8 vite. Kryebashkiaku Velia në Gërdez duhet kapim kohën e humbur. Opinion nga Zia Çela, thuaj po arsyes. Takime në Gjirokastër, Kryemadhi dhe Tavo priten nga qindra qytetari, lindja tërbohet. Shkrim në faqen 7. Kandidati LSI-s Bujar Dhima Durrësi kërkon ndryshim dhe mirëqenje, 8000 banor jetojnë ende në çadra. Në faqen 5. Kandidati LSI-s në Vlorë Dikens Bushaj, do të shporim kulishet e mafjes së Astirit. Në faqen 5. Profil Melisa Cahani, një profesioniste që i duhet vendimmarrjes. Fushata në kryeqytet Lojda Grpaçi, në Tiranë se i merr 11 mandate, votoni numrin 6. Fushata në Vlorë Luan Rama. Vlora është garancia ime sepse nuk ka gabuar kurrë në histori dhe shkrimi përmbyllës. Kandidati LSI-s në Tiranë Vojo Bregu, gjoba e Beketit, sa dy fishi i buxhetit për fermerët në 8 vite. Në faqen 7. Vjojme Gazetën Shqiptare, Populli në këmbë, Basha do jem kryeministri i të gjithë shqiptarëve. Universiteti Politeknik vishet me ngjyrë blu, kryetari i PD-s voton 9, Shqipëria fiton. Kreu i PD-s firmos marrëveshje me Fasonët, ulim taksat, paga minimale 400 euro, ftesa. Basha Ramës, e ke kuptuar se ke humbur, përgjigje ime është jo. Marim shumicën absolute, Rama ftesa për Bashën, jo për bashkëqeverisje. Kemi nevojë për klim të re politike. Të vi flota amerikane dhe reforma nuk kalon, Rama zbartakimin me Metën si nisi krisja. Në faqen 2. Vot masive në 25 prill, Meta Ramës po nxit popullimin. 25 prill referendum popullor, presidentin mbështetja e fermerëve është e pafalshme. Mos mbështetja e fermerëve është e pafalshme. Reagimi për dekoratat, jam krenar për çdo vlerësim që kam dhënë dhe jap. Mediana Fratari, shashkat e Ramës për bashkëpunim e Bashën dhe politika e re jo konfliktuale. Në faqen 12, opinioni ditës. Trishkallët e rënjes së fushatës së marshallit Ramës nga Artur Zhej në faqen 20, opinion nga mentor Nazarko, kur flet Amerika për ndryshimin, çfarë nuk kupton? Në faqen 21. Adriatik Lalla, gjykata e posaçme, vendosë rinisje nga fillimit procesit të gjykimit ndaj kryeprokurorit. Në faqen 6. Analiza publikimi i të dhënave personale, BIRN, një database që hedh në erë çdo standard zgjedhor. Rozana Radin ndahet nga i dashuri artistja, habit me deklaratën, tani jam single. Në dokumentet ishte përndjekur i lista e re me emrat e 10.000 përfituesve, të plotë e gjeni në faqen 18. Mirë, të shojmë Gazetën Telegraf, joshja me rindarjen e tepsisë, rikthim në mendësinë totalitare. Analizë nga akademik Ardan Fuga, mua më duk se ndje në thirjen që Rama i bëri Bashës për bashkëqeverisur kishte një tentativë publike për t'i prishur zgjedhjet, kërkesa gjoja për bashkëpunim midis tyre në termin e bashkëpunimit të shqiptarve është një mentalitet totalitar ku në mbatanien e solidaritetit nuk ka më pastaj alternativa kritika transparencë. Në faqen 3.
patronazhistët vetëm 24% do votojnë rilindjen. Të dhënat e databazës Partisë Socialiste tregojnë se nga 782.000 votues potencial të partisë, 538.000 ose 69% janë zhgënjur nga keqeverisja 8 vjeçare dhe nuk do ta votojnë sërish. Flasin Gjergj Rebara, një databazë që hedh ndaj çdo standard të mundshëm zgjedhor, prokuroria nuk inspekton në zyrat partijake, por reton gazetarët pse zbuluan skandalin. Avokat Altin Goxhaj, databaza e vjedhur nga PS-ja nga institucionet shtetërore, përbën vepër penale, ja dënimet me burg që parashikon kodi penal për vjedhjen dhe keqpërdorimin e të dhënave personale. Është ky pra shkrimi kryesor. Kryeri Lindasi u deh papira ki në Skrapar nga paniku i humbjes, ja përse nuk matësh dot milirmete nga Elmas Sherifi në faqen 2. Denoncimi i degës së LSI-s në Skrapar, administratës publike dhe administratorëve të fshatrave u bëhet presion për të marrë pjesë në mitingun e Ramës. Në faqen 14, Monika Kryemadhi, Edi Rama është në ikje, shkatëroi familjet, ekonomin, rinin, shkatëron identitetin dhe flamurin tonë. Në faqen 9. Presidenti Republikës Ilir Meta, populli do marrë në dorë fatin e tij më 25 prill. Patronazhistët janë treguës i partisë shtet, shqiptarët nuk votojnë kriminellët, i urejnë ata. Qeveria bën çdo gjë që të prishë zgjedhjet parlamentare, kush vë dorë tek vota do përballet me uraganin popullor. Rrëzim Basha, kryetari i PD-s, thirrje socialistëve e janë i bashkohuni në marshimin ton drejt ndryshimit. Rreziku më i madh për Shqipërinë është mandati i 30 i Ramës. I na zhuba të gjithë për ndryshimin, voto Partinë Demokratike. Në faqen 6. Dosjer dhe histori, rëfime dhe ish partizanit Orhan Frashëri. Brigada 7 sulmuese luftoi me heroizëm nga Skrapari në Gjirokastër, Korçë deri në Vishegrad duke i dhënë adheut 104 dëshmor. 73 vjetori i krimit batalionit të parë të Myzeqes, shkrim në faqen 22. Skënder Begasit në vit, Gëzim Laçi i Skënder Begasit me karrierë të suksesshme në forcat armatosura, një bisedë me Skënder Begasin, bashkim Muhedini, legjendën e portës së Partizanit dhe të kombëtares. Opinion dhe koment thuaj po arsyes nga Zia Çela në faqen 2, në shkrimin e përmbylljes nga Aliaslani Vlora Vlora në faqen 13. Jemi me liberalen me lajmin kryesor për botimin e sotëm, java e fundit. Thuaj se një javë nga zgjedhjet e 25 prillit, fushata elektorale mori një kthesë të papritur kur ministri Rama lëshoi ftesën për bashkëpunim ndaj kreut të Partisë Demokratike, ndërsa e ka cilësuar LSI-n si mol të kalbur që duhet flakur. Deri më tani Basha e ka refuzuar propozimin e kryesocialistit, i cili, pavarësisht se flet për t'i lënë pas dasit politike, nuk e ka ndalur ironin ndaj kryedemokratit duke mos e konsideruar lider të vërtet. Po edhe Universiteti Gjirokastrës marrë veshje bashkëpunimi për trashëgimin kulturore. Shohim mapo weekend, lajmi kryesor, duar dhe gjata të rilindjes në të dhënat tona personale. Një raport i plotë i skandalit që ka tronditur opinionin publik, ku të dhënat personale të qytetarëve të mbrojtura me ligj përfunduar në duart e militantëve të Partisë në Pushtet që njihet si patronazhist. Si ndodhi dhe çfarë pasojë është sjell kjo shkelje? Ku ka shkuar hetimet? E SPAK, flasin ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani dhe juristi Sokol Azizaj dhe Ledio Bravo në faqen 3 dhe 5. Profil Orlando Rakipi, surpriza e listës së Tiranës në faqen 9. Opinion nga mapo.al kur Basha flet me zyrtarët e lartë të Brukselit dhe Rama me tërmetin e Vlorës. Vjen me standardin ndërkaq, vetëm 8 ditë nga zgjedhjet. Rilindja në pikat Rama
luan kartën e diversionit, Basha e thot Troç, s'ka ndryshim pa larguar Ramën, a i dhe shërbëtorët e ti nuk kanë shans të qeverisin më, në faqen 23. Presidenti flet nga Vlora, Meta vlerëson katër herojnë dhe betejës Topanas, lirin të mbrojmë duke forcuar demokracinë. Intervista presidenti, Rama sotin Vlorë regjisorin e zgjedhjeve të Dibrës në 25 prill, votë popullore kundër sundimit të oligarkisë, në faqen 6. Gabitja të dhënave rezultatet e patronazhistëve për votuesit e Tiranës, 69% e votave janë të pasigurta. Deklarata e kryemadhit, hemorragjia institucioneve në Gjirokastër e qëllimshme, Rama kërkon të tjetërsoj historinë. Nga s'ka pari, Rama sulmon Metën Blushi, mund të blesh çdo gjë përveç dashurisë Metës për Addeun. Në faqen 6, skandali me të dhënat e qytetarëve, Andi Bushadi pas dëshmisë, kam besim dhe spak, kur krimi shkon lart, ngjelet pa fajtor. Konkuron dhe kënga magjike artiste italiane Valeria Altobelli, e mahnitur nga Shqipëria, me thjeshtësinë mund të pushtosh botën. Në shkrimi përmbyllës, Shajzat 1958, shfar shkruan dhe Martin Camaj për Kadaren dhe shkrimtarët e realizmi socialist, në faqen 14. Uragani i fitores, edhe 7 dit, shqiptarët, Shqipëria fiton, Basha, qytetarët janë ngritur në këmbë për të ndryshuar vendin, do të jem kryeministri i të gjithëve. Në shkrimi përmbyllës, nuk do të ketë pagën në 400 euro deri në fund mandatit, Basha premton në rritjen e nivelit dietesës dhe uljen e taksave për familjet shqiptare. Shoqëria Nacionale, si pas dokumentit, propozohet bashkimi i Kosovës dhe trojeve shqiptare me Shqipërinë, pretendimi për një dokument jo formal që rizion debatet për kufit në Ballkan. Fletë për nacional shkrimtari, regjisori dhe aktori grek me famë ndërkombëtare Dino Kubati deri në brezin e gjushitim familja fliste e Shqip. Këngëtare mirë njohur fletë për nacional, Adelina Thaçi, jeni vetja juaj, mos u bëni kopje e dytë e askujt, poetesha italiane Laura Fico fletë për gazetën, Laura Fico, porosia ime për kolegët dhe krijuesit shqiptar. Në faqen 17. Editorial nga Juri Kim, nëse doni ndryshim, votoni për ndryshimin, nëse doni kriminal, votoni për kriminal. Trysnia e politikës komuniste mbi gegnishten, si mund përfitoni deri në 1 milion euro nga siguracioni. Franco Akilia i Riu që do t'i kthej shpresën qytetit të Elbasanit, një vizion ndryshe për Vlorën, arsye për të qenë i bindur, në faqen 25. Defender 21, stërvitja më e madhe ushtarake në Ballkan, ambasadori e Shteteve të Bashkuara tregon detaje, 6000 trupa do të vinë në Shqipëri. Mirë vjen me integrimin, lajmi kryesor për sot, pritje madhështore. Në Gjirokastër, Monika Kryemadhi, ditët e fitores po afrohen dhe ne do t'i shkojmë bashkë deri në fund angazhimit tonë. Uragani i ndryshimit nuk mund të ndalet. Kryetaria e LSI-s i bashkohet apelit konferencës si peshkëvore të Shqipërisë dhe të komunitetit musliman të Shqipërisë, Monika Kryemadhi, ftoi të gjithë shqiptarët të marrin pjesë masivisht në zgjedhjet e 25 prillit dhe të denoncojnë në të gjitha institucionet çdo formë presioni apo intimidimi për votën e tyre. Kleta Gjosha, programi LSI-s për rinin është ai që jep shpresë dhe siguri për një arsim cilësor të lidhur me tregun e punës. Në faqen 7, Kedi Mehmeta i arsim cilësor, punë të mirë paguara, në një standard jetese më të mirë janë e ardhmja e firit dhe gjithë Shqipërisë. Endrit Brajmlari nga Kolonja, Niko Peleshi dhe Rilindja i largoi socialistët. Ndërshëm, socialistët kanë një siguri për veten dhe të ardhmen e fëmijëve LSI. Në shkrimi përmbyllës, Erisa Xhixho, edhe nën ditë në ndaj nga dita e ndryshimit, nga dita kur populli do të vendosë vetë ardhmen, do të zgjedh ata që do të përfaqësojnë në kuvent për 4 vite.
Këto ishin titujt e gazetave që kishin pritur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Ne kthehemi në studio. Ora 7:17 minuta dhe vazhdojmë programin me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm me ju në 04-2344-720 dhe 069-600-7024. Ky është takimi i fundit në fakt. Për këtë javë së bashku në emision, për rikthyer sërish ditën e hënë, ndaj bëni pjesë edhe për këtë të shtunë deri në 8:55 që ndrojmë në komunikimin tonë përditshëm me ju. Telefonata, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhoni. Alo. Po. Alo. Po flisni. O Klodi, su gëdhënjit ti, ha? Si? Si u gëdhënjit, mirë? Mirë, mirë. Si e kaloni? Po mirë. Jam një komar para i jave a dhe ditë. Jam një qytetar nga Durrësi, jam nga Dvjetrit, tokën e kom temen, legalizimin u bo, qështë 93 që i kom hullë, dhe e të shti, jam në rrugë ku që di sa drejtora, dhe e të shti, sa shbojgjo. Tha që na dite, kishe gojë tamër dhe the do pysë plakën. Cilën plakë? Urdo? Cilën plak? Pa thash, se ke gojën me mjallë, se ke e këtomëll. Jam e qytetarit, do është e ma men. Po, cilë është problemi, po, mirë kjo? Po. U bo është vjetë që nuk më bojë lëkëllizimi. Në i ka thonë, alo? Qëfar të kanë thonë të kadastrë? Të kadastrë, qëfar të kanë thonë, zotri? Kanë ardhë dhe kanë matë sa drejtore janë në rru, e në dy herë një drejtore ka matë, dhe e të shtetë. Kusheni, si e keni emrin, në emër tuaj është bërë aplikimi. Shpijave të vjetra. Në emrin tuaj është bërë aplikimi, zotri. Po, shpijave që jenë bërë. Në emrin tuaj është bërë aplikimi, apo jo? Po, në emrin të tep 93-90. Kusheni, ju? Gjevdet Dalib Balgjini. Jam një nga qytetarët më të vjetër në Durrës. E kuptoj, po pa tjetër që do ketë një problem aty, o zotri, se s'ka mundësi. Nuk ka si problem, biri, ku t'jo. Shkoj e tje, vinë e masin. Okay. Pasaj nuk lojnë në hynë tje marena, nuk e të shtjo shko. Po brënda, mirë, do mbetemi në kontakt, inderuar, falimderit. Shkoj me telefonatë tjetër, alo, për shëndeti. Alo, mirëmëngjes. Alo, për shëndeti, e. Në, të gjithë. Do të kalojnë montajën, të da. Në kemi. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, ore. Pashaj popullit. Falimderit. Pashaje. Falimderit. Një laf kam shkur që të të mos vënojte. Po. Kam dalë në pension dhe kam 3 vite punë në sigurime shoqërore, nuk ekzistojnë në rezervat e shtetin 101 këshi vlorë. Drejtoria e sigurimeve shoqërore më thotë duhet listë pagesa. Kam arritu deri në arshivën e sigurimeve shoqërore të Vlorës dhe më rezulton sepse kam bërë libra të reja. Shokët më mrapa ka regjistuar një nga njërzit e tyre që unë e kam dhe fshatarin tim që ka qënë 3 muaj të fundi që unë kam miku në Greqi dhe aji këto 3 muaj nuk i kam marë. Kam bërë letër në sigurime shoqërore Tiranë dhe më thonë që nuk ekzistojnë. Me gjyqë, 3 vite e punë, me pension. Po prapë, i ke marrë me gjyqë apo jo? Nuk kam hapur gjyqë. Nuk me interesojnë gjyqë për 3 vite e punë të pagoj 400.000 lekë. Kuptova. Po ku keni punuar këto 3 vite ju edhe njërë? Kam punuar në rezervat e shtetin 101 kësht në sektorin e Vlorës, Sevaster Golimbas. Kareman Hazia i në Sevasteri. Po pse nuk një ndorë, kanë humbur, janë djegur, qëfar? Kanë djegur dhe kanë punuar unë. Po të më thonë, janë djegur, kanë humbur, qëfar ju thonë, qëfar argument është përdorin? I kanë hequr librat dhe drejtoria e re që është ngritu në basë 90-ës, ka bërë 2 librat e reja dhe si unë ka dhe shumë të tjerë që nuk janë regjistuar, po ka regjistuar njërzit e tyre.
dhe në vendin tim shkroje ta mbash në shënim aty se publikisht është shkruar Aslan Kamberi. E qartë. Ju çfarë dokumente keni që vërtetoni se keni qenë atë punë? Nuk kem, nuk kam libres pune. E kuptoj. Kam një tokë. Po? Jem një banor i Malësis, nave, edhe kam me letra, vjetra. Kam rab, bashkëshatar, zonavet malore, kam rabin. Mirini pak zoni, ju lutem. Kam ban letra falso, kam zaptu e tokën. Me gjyqje, po vujem shumë me ta. Kam shumë probleme. Shkoj të kalastra, nuk ekziston. Po? Si ku mune në mora për qëtësimin, se s'ka ndonë zyrë, pa... Qëfar kërkon ju? Zotëri? Urdo? Qëfar kërkon ju, them, në këtë situatë? Urdo? Qëfar kërkon ju, them, dhe cili është pretendimi juaj? Pretendimi ju e më është ato ka babës. Edhe e kanë marë, e kanë zaptua, e kanë qitë tjertë, e kanë marë, onë që jam nëllë këto. Me kushrin, me fis. Kusht të tjerët? Orda? Kusht të tjerët e ka shitur? E kanë shit punëtor që kanë pas shok miq, e kanë zaptua. Po me çfarë letrash pra? Me letra falsa, tanë është shitur me letra falsa. Po ju a i keni originalet? Jo, si keni originalet në. Aja është keqa, ato po të gjenalet për lutën në. Atëherë nëse ju pretendoni që ato kanë qenë falso, këtë ta zgjidhet vetëm gjykata, zotëri, sepse ju s'keni dokumente, ka një gjë. Nëse ju do të kishit dokumente për këtë gjë, do të ishte lehtësisht e verifikueshme. Që kufizohem me si? Me pronën. Kurdo. Po, flisni. Kam shëfitar që kufizohem me pronën. Edhe ata janë dëshmitarë që i kom shku aty. Ata kanë aty në ashtu si mua. Jena tre shefitarë që i nga ka nëllë dhe njajti problem. E kuptova. Ok. Mirë, faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo për shëndetje. Sepse çështje e drejt për drejt dhe kompetence e gjyqit. Mirë mëngjes, telefonata për shëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Uleni pak atë zërin e... Kasetofonit. Ndukëtas me Klodin. Po bashkë jemi, po uli zërin e televizorit dhe të një radio që ka muzikë. Po, ula. O, Klodin, përshëndetje. Po, përshëndetje. Kam 16 vjetë sigurime shëqërore. Po. Kam 2 vjetë që kam përnu me... Flasë nga Kavaja, kam përnu në fabrikë letrës. Në 2 vjetë ti kam ushtrin, edhe një vite kam në kuru, kam 21 vite, më ka dalë mi fjalë, 76.000 lekë pensioni. Po. Plus që nuk me gjendën, 20 vite që kam punu në tekstil, gjithë vetëm ata që kam dalë në asistencë, një vitë asistencë. Po. Kërse ata 20 vjetë tjarët nuk i gjithë, si kam ushtri. 20 vjetë nuk i gjendë? Po. Ku ke punuar këto 20 vite? Tekstil ke një shqilime ka vaj. Po ndoshta nuk janë dokumentat, qëfar ju thonë? Po nuk gjinën thote, ku se kam dhe atet asistencës që kam dalë asistencë një vit. Unë që ditëm se nuk i ke gjetur me gjysh këto vite, 20 vite janë shumë, zotëri. E, ne i kam pashkë puti, kuptanë, o kësaj do t'i vi gjyje, po më thënë, ha dhe shkojmë nese. Ajo ja vlem pa tjetër, sepse është 20 vite janë shumë dhe reflektimi pension do t'jetë goxha. Edhe e dyta. Po, ndërsa përsa i përket pretendimi që t'ka dalë 70.000 lek, bëj kërkesë për i shqyrtim pensioni. 16 vjetë kam përgujë sigurime shëtënojëmi fjallë se kam licensë në vete. Po, për më thuaj të dytën, cila ishte? Pak shpejt, lutem. Kjo që më ka dalë 76.000 lekë, si ka mësi që të më dalë i ka që pak?
Duhet ke bër kërkesë për rilogaritje të pensionit, pra. E bën ai kërkesë, po s'm kanë kthy përgjigje akoma. E ke bër apo s'e ke bër? E kam bër. I sigurt? Po bë bëj 3 javë, 2 javë që e kam. Si ke bër. Si e ke emrin? Beqir Muharrem Jaupi. Beqir Muharrem Jaupi. Jaupi. Okej. Okay. Falenderoj për telefonatën. Shkojmë reklamën, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthyer në studio në pjesën e dytë të emisionit Ora Juaj dhe për ditën e sotme është momenti në cilin ne japim këshillën, ndoshta më të rëndësishme në këto kohë dhe jo vetëm, patjetër, rëndësia e konsumuarit ujit pastër dhe me cilësi maksimale. Në shumicën e rasteve këtë nuk e gjejmë në kushte të zakonshme në rubinetat e kuzhinës tonë, por megjithatë për këtë kujdeset Ecosoft dhe ata të cilët e kanë provuar kanë dhënë përshtypjet e tyre pa diskutime edhe tek ju nëse ju ka rastisur si bisedë që ndoshta mund të keni bërë me ta. Por megjithatë ja u sugjeroj unë me përgjegjësi maksimale për ta marrë dhe për ta bërtuaj në këtë pajisje fantastike dhe me të cilën do të shpëtoni një herë për gjithmonë për ujin e pishëm. Instalohet fare thjesht poshtë lavamanit kuzhinës tuaj, nuk ju zë fare vend, është pajisje estetike. Dhe mbi gjitha nxjerr një ujë që lëre në cilin mund lani produktet ushqimore, mund lani edhe kuzhinës, mund ta përdorni për gjithçka, pasi nuk do të mbaroj në asnjë moment gjatë 24 orëve. Kështu që keni pa limit ujë dhe me vetëm 350 lekë të vjetra në ditë. 350 lekë të vjetra në ditë. Jo 3500, 350. Doj moneda, jo kartë moneda. Telefonin 067-20-20-504 dhe bëjnë i tuajnë pajisin për të pirë ujin që gjithmonë keni dëshiruar apo e kishit haruar, se në njërë mund keni pirë ujit mirë, pa tjetër. Ecosoft, faleminderit, ne kthehemi me telefonata, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Po. Unë jam, kam që ka 2 vjetë që kam dalë në këmpë. Po? Edhe në shkort, do më kanë bërë nga 6 muaj këto që dal nga një vit nga kanë bërë 6 muaj. Një po 6 muaj kanë filluar të bëjnë analizat dhe çfarë thon këto gjitha gjonat. Mirë po kjo koronare sot nuk bëhet në këtë situatë, po mirë. Mirë po që në shkort e deri tash unë nuk kam rradhë ato në aplikime të palavra, më të e thashu, nuk e di june, dhe ga me dhe në 13 maj kërë të futëm në lisjerë. Si vërprovët, bëjë kërënarë në bëjëgjonat, edhe a quen këto muj që nga këllërë ne e këtu. Tani, aty është bërë një radhe pa parë, që e kemi thënë, gjithmonë në fakt, ka njerës që i kanë quar dokumentet që në janarë të 2020-ës, dhe s'kanë marë ende përgjigje, me gjitha të duhet prisni, s'kemi çfarë bëjmë. Faleminderit, zotri. Po, shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, shpiti. Po, ku jeti? Ishte punë këti. E di, si shkoj? Shumë keq. Çdo më thon shumë keq. Nuk erdhi prokuroria. Ba. Të na çun me Facebook, me e kishin filmu, të mungoj në sandë, po pinte raki, e kishë të rakis. Mere me mend... Prokuroria? Në trecie kemi. Prokuroria. Po mirë se kohë koronavirusi është, kru që raki është... Po më bani mu më shku dhe në Shkodër dhe ajo pi raki atje. Po për... Ja, nuk është e drejt kjo. Se unë jam me gjithdo gjantë shumë të regullt. Po pëse shty në buri dhe otë kur dokumentacion jam arë qymë pëdhim në regullt, edhe ato nuk i zbatojnë. Ku të gjejtë drejtën, në thuj mu, ku të shkoj unë? Ku të drejtohen? Ku? Ta shenë zgjedhjet. Më zgjedhjeve do shëjtë kryministri, kur do që t'jenë. Po pra. Me gjithë dokumentat, bashkë, vetë të shkoj atje. Po pa tjetër. Unë pronën do t'a marë sërse inja. A i gjyqtarë më tha, mos hajde ma, le prokur, qo nipin, se shko më qo i nipi, kësa e a i qëtu e rafa to. A të të qëtu e rafa? A i nipi, a i është 2 metra i gjatë. Mos e më qo i më shetit, më qo i din fund shko dhe den mërtit malë, më ka qëtë. A i ke me nipin? Una?
I ke me nipin, them? I me nipin, me nipin. Hajde të nona, thët, qoj unë të ati. Hangë në dhe i drega atje. E hëngër një krapë në Shkodër? Una? Hëngër një krapë në Shkodër. E mora? Ashtu, ha? Apo. Po për mua? A mori nipi? Po për mua? Ua, për ty së më shkoj manja, se ishi ishin lektetia unë. Po kush tha që unë kam dalë tu për të kërkuar gjëra pa lek? Unë prandaj punoj që t'kem lek. Dijo, unë do shkoj pa ma pjetët. Jo, tani nuk e dua. Ha? Tani nuk e dua. Unë në ka ikur goja pas veshit duke thonë, nuk u bërthirje miqve nga Shkodra. Asista ka dali sakte, kemi dhe një këtu ne. Po, po. Kemi dhe një Shkodran këtu, po... Na doli keq fare. Unë të ta marrë vërshqim, ke thënë bjerë një kap nga Shkodra. Si, po të shku qëndron e bukra, po të thash pastaj. Po më the, do ishte marru puna. Ja, ja, si themun, është të ta gjesh pa thënë, po me thënë pastaj është. Ja, ja, po nuk më shkoj me andja. Me të gjinë, ma thënë, ku po ta kisha parën time, është ndryshe. Po nuk thash që dua pa lek, o zemra. Si? Nuk thash që dua gjë pa lek. Asun, atë të ta bisha dhuratë. Ja, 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 s'ka dhuratash. Ise nuk kemi në interes këshu që po marron në i shërbim ose në i të shkallë flëstjesh, po që a i një halë me ty. Nuk ka drejtësi. Po. A s'ka për të ba drejti në herë në Shqipë, që dhe mos në Shkodër. Po. Gjithë ku mbajt në Shkodër, ja. Okej. Hajde, gjithë mirë atë dhe ma. Qofsh mirë, gjithë mirë atë dhe për ty. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo, mi mëgjesi. Alo. Për shëndetje. Jurem për emisionin. Falinderit shumë. Sot, dësha të rikujtoj edhe një herë, se e konë thënë një vinë herë tjetër. Gjdo dit, në shtip dalin 10.000 të pëndjeku që morin kësët. Po. Kam lezua një 2-3 herë atë gazeta, të njëtët e emra. Si nuk në qëllën nga 23 njërës të minjit, në refil miqësor dhe gjakësor, që të qoftë një emër të tyre. Ule zërë televizorit, lutem, ule. Kushtë këtu në shtypin e ditës, inderuar gazetar, po? Gjdo ditë boton 10.000 të pëndjekur sot që morin paret. Si nuk e kapi një nga këto të mëjtë, 22 nga për të morën paret. Pyti e bukur është. Nuk e di se si ta komentoj e shatë fjasë. Dhe dita më ka bërë për shtite sa ti sot të pëndjekurit. Si nuk jam përfshirë këto i shkullakët. Së ti pata... Kullar. Si populli në të kohë pagute taksën shtetit, po? Nga një vezë, nga një kile të qumsh në dit, kurse ato që ishin kullat pagushin të atim ekonomik, ka di vezë e ka di kile të qumsh të më shumë. Dhe me thonë që unë pagusha një vezë e një kile të qumsh, kurse ti si kullat qoshe 3 vezë e 3 kile qumsh. Se kisha më shumë, prandaj. Po pikrisht, pra, si ishte tatim ekonomik, po, bifishin. Po, tatim progresiv, që në atë kohë. Po, kush ka më shumë, paguan më shumë. Po, kurse sët, këto e nuk përndë... Qëfar tatimi? Po, bra. Me bërë shumë për shtipje dhe tjo, pse të është bërë kje klasifikim? Po, nuk është se kam ndryshuar në gjë, vazhdojnë, në tradita, kështu që... Po. Si po. Është qartë. Se ti këtë do të dëgjosh, s'kam çfarë të bëj unë ty. Mirë, të urej një pushim të marr, dhe një fundjavë të marr. Shumë faleminderit. Zoti të ruaj. Edhe juve. Ka ke virusi, po. Nuk na ka virusi muaj ti, jo, se ne jemi të pastër. Nuk na kam nëse jemi të drejtë. Po, jemi të drejtë, ne nuk kemi gjë. Devion virusi. Po. Hajde turit mirat. Faleminderit. Fakti që të kapi nuk do thotë që edhe ti drejt je. Kështu që hajde themi. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes.
Alo? Alo, mi mëgjes, për shëndetje. Wow. Që po ndodhë? Flisni u lutë, mi mëgjes. Alo? Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Ja kalove. Mirë. Mirë. Ullit një pak zërin televizori. A, po, ja ullit ashtë. A, ka ka tjetër? Flisni. Alo? Po. A. Am në gjëtë? Ju të gjërë shumë mirë. A, ka lëshim një herë, je në rumë shumë, po. Po çfarë? Desa më thon për atë parafol se ju tha për punën e kolakëve. Aha. Na veju që na po thon o kolak, o kolak sa pin venën me bardhë. Hm. Ai kolaki të po venën me hote pite sa ti shih kur ti uski çfarë më hanë. Po. Ha. Hm. Tash ka shku puna praptësh. Po ana që s'furën, jo e që furën. Po bra. Ah. Po mirë. S'po di që me thonë kësa e punë vësh. E, ma mo, ngellit e kulakët është, e kupton? Po, dolit e sandajët. Ah. Unë fitoj, kë fitën, aj fitën. Shkojsh i mija, lët me lët. Me tona ta fitimit që kanë kryu. E, të njëtë një ata kështu qësë. Se kush fitën zhjetë, sepse, shikoni. Për këtë nërgoduar, tona pra në qonë me kote. Kur bot një sondaj, shiko pak. Kur bëhet një sondazh, nuk merret e gjithë Shqipëria në pyetje. Ka bër, po është edhe filmin. Mund të dëgjojnë apo jo? Ju vrat në Gjermani vunë edhe 2-0, e thonë gravratëshin. Do mund të dëgjosh pak apo jo? Po, ha. Kur bëhet sondazhi nga kompanitë që janë të autorizuara për të bërë sondazhe, nuk merret në pyetje, nuk merret. Po më dëgjoj pak më? Ua. Nuk merret në pyetje e gjithë Shqipëria, të gjithë votuesit sa janë, e kupton? Merret një kampion që është 2000-2500 persona. Po. E. Kështu funksionon, nuk, jo se gjitha kompanit telefonojnë gjithë shqiptarët dhe se ashtu i bie pastaj që... Je më e për unë pjedrimë, sës... Hmm... Vice me hëndë qaj punë, ba... Okej... Okay. Të uroj shëndet... Përmënes, ba... Presin telefonatën tjetër, alo për shëndetje... Alo... Alo, mi mëgjes... Alo... A, po... Alo... Alo... Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ose si thojmë na nga Shkodra. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi thonë ju. O Klodi, je i mall. Faleminderit. Po të njeh ku përdit se jam përdit në Oltin. Jam me kamion. Më ndjek nga radio. E, po, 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 normale. Po. Faleminderit. Dhe deshta një numër telefonit me ta pronë për Shkodrën një kap. Se meriton. Jo, jo, jo. Sa të ta sjell asnjëri, asaj Shkodrani si e ke në studio. Jo, jo. Unë bëj shaka, ju duhet ta dini këtë. Ja, e kuptoj se s'ke met për krapin e Shkodrës. Po, pra. Kështu që. Am kuptoni. Unë përpiqem që të gjej një batutë me secilin nga më telefonon, kështu që kur më marrin ata të Korçës i them po ku je bre lalkë, po e kupton. E meritoni një krap, nuk thot se ke dal për me lyp. Po, pra se. Am kuptoni. Se po duket vetë. Ja, ja, po merri, am kuptuar se sa çmi fjal, masi ato nuk ta kanë sjell. Mund ta sjellë unë një ditë me knatësi. Nuk ma ka sjellë me lek. Po nëse nuk ka rëndësi ajo puna ata sjellin me lek, ata sjellin pa lek. Dëgjoj. Ka rëndësi ajo. Dëgjoj, po gjithmonë unë kam thënë në kuadër batutës, kështu që. Megjithatë unë falenderoj shumë. Me knatësi. Shumë faleminderit. Të prit marr. Gjithë mirat do të dim të marr. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Uleni, uleni zërin televizorit. Do më thoni, ju thot nërtili aty, ju them unë uleni, ju prap nuk e uleni. Po, falenderit. Kjo, kemi një kam një problem. Ata sotë të tanë, janë 7 vera të përndjekut politik, që ka një në grevurien në qapë barë.
Qoni ka qëtarë të një se gjynafë janë 6-7 dhe të qatirë, ditë 6 sot që hynë në Gregoria. Qoni ka qëtarë të tje, në qafë të barit, ku kemi qenë në bugën e stafi. Po, faleminderit. Për telefonatën shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje një që s'duhet marrë në fakt. Alo, mirëmëngjesi. Alo? E dëgjoj një zile që bie? Po, mirëmëngjes. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje, zotri. Urime për emisionin. Shufaleminderit. Ju flas nga Lusnja. Po? Nga sektori bujqësis. Jam i pensionist. Sektori bujqësis i cili është shumë i pa mbështetur nga qeverit. Qofte majta, qofte djatha dhe i dëshir. Po. Flas në drejtim të ardhurat të pensionit. Ishtë diktatori në atë kohë kur beje gabim, ishe kundra qeveris, o do t'ip të plumin, edhe familje në internonte, binte pikërisht tu në krutje nga u po ju flas. Po. Në sektorin e bujqësis. Edhe po në Lushnje në sektorin e gradishtës. Po, e kuptoj. Ai e cilësonte me një fjalë punë të vështirë bujqësinë. Tani të ardhurat, as nga njëra, as nga tjetra parti, nuk në vlerësohet puna si e vështirë. Ai mirë bën, ngre rrogat e mësuesve, infirmerve, doktorve, minatorve, policëve, gjithandej, shumë mirë bën. Por ama ne jemi në sektor i harruar. Tani shpresojmë nga ndryshimi, bëse bën diçka. Faleminderit. Për telefonatën shkoj me tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes për emisionin. Shumë faleminderit. Jam unë ai që kam ikur për lesh, më dëgjon. Si? Ç'po thua? Dëgjoj këtu. Nuk kuptoj dhe nuk e gjykoj dot. Të gjithë të përsekutuar të cilë përbejnë 80 vjetë dhe marën paratë. Po, pa tjetë. Si ka mundësi, në ta avra tona, këta marën lekë dhe kërkojnë kese. Si ka mundësi, nuk e di, ka qeveria, ka shteta. Si thonë ju që... Si këta personat të cilët kanë gabuar në atë kohë... Jo, po, dëgjot tani. Të lutem. Po mirë, do ta bëjmë bash bisedim apo do të flasësh vetëm ti? Mirë, fol ti, të lutem, fol. Mirë, un them ta bëjmë më interesante që të flasim të dy. Pikërisht. E kupton? Dhe ka një gjë. Po. Që ka pasur abuzime dhe njerëz që kanë hedhur shtylla tensioni në erë dhe fshihen pas petku të ishte për ndjekurit, kjo s'ka dyshim. Po. Por un kam lexuar mjaft për këtë pjesë dhe mendoj që e di pak a shumë se si ka funksionuar dhe i di thuaj se të gjithë ata që përfitojnë nga kjo skem dhe po ta them me shumë bindje që shumica prej tyre ka dhe një pakic pa tjetër dhe kjo i takon organeve të shtetit që t'i gjenë dhe t'i zbulojnë se cilët janë, por shumica janë dënuar pa drejtësisht në atë periud, në atë sistem. Më kupton? Këtë drejt. Po pra. Dhe ata që kanë bërë ato që thoni ju gabime, ata jo lekt mos marim, po të paguajnë prap. Po të doni ju. Më kupton? Po, flisni. Po. Unë, dhjo, po këllodi, unë të kuptoj, po problemi është që faj kemi ne që të pagojmë borxhet e atyre në atë kohë që ka gabuar ata. Po ta thash dhe njërë, pra, pse ka gabuar ata? Nuk janë të gjithë që ka gabuar, i dashur. A i ka qenë hajdut. Po jo, pra, po s'po flasim për këta, pra. Këta nuk po flasin për këta, ne i dashur. Po për cilë flet? Ne po flasin për ata që ja u kanë marrë pronën, për disa njerëz të mi, të familjes, për shembull, që i di. E kupton? Që i morës ç'kishin dhe ku kishin, i lanë dhe pa shkoll, i lanë edhe invalid pastaj. Pasojë edhe të cilëve i vuajnë edhe sot. E kupton tani? Unë s'po them për ata hajdutët. Pastaj, ose qojmë kaq poshtë, nuk ka hajdut, ishtë përndjekur politik. Nuk ka në këtë kategori. O po them që pa tjetër që ekzistojnë disa raste
shumë raste që janë fshehur pas kësaj, ishte për ndjekur politik, ndërkohë kanë bërë krime, por që kjo është detyrë e shtetit për t'i zbuluar, pa tjetër. Ndërsa pjesa tjetër që është dënuar pa drejtësisht, pa tjetër që meritojnë shpërblim, pa tjetër që po. O, Klodi, unë jam dakord me ty, okay. Problemi është që ne po na rjepin këta, o, Klodi, unë jam ne, 76 vjetë. Ne po na rjepin politikanë dhe s'temi gjëti të po ishë përgjë. Por këta nuk të lejojnë, orëse, do kaset ajo, do kaset, ishë të mërshme për shfar po bërë në të shtetë. E dyta. Po. Të ka marrë më shumë se një herë. Lagja Benistan. Po. Kemi bërë. Këtu të lutem, këtu në Malakastër. Një viti 2021 nësë kemi ujtë. E dim, me kemi transmetuar. E dyta, të lutem. Po. E dyta, ujrat e zeza, që ne nuk dalëm do të jemi nuk e di se si mund të veproj se ne jemi të vdekur gjatë gjithë kohës me urat e zeza këtu. Prandaj më ka thënë një herë që këtu jam marrë vesh dhe kam vepruar në bashkinë e Pashit që do rregullohet. Kështu që unë gjatë gjithë kohës të kam marrë dhe kam sugjeruar për këtë problem. Por asnjë gjë nuk është bërë nga ana e atë televizionit tuaj, që të një gazetar këtu në lagjën tonë jemi 74 familje. Kjo është e vërtet, e para, e dyta, ka një gjë i ndërruar. Pardon. Nëse çdo problem në Shqipëri, do të zgjidhej duke shkuar një gazetar dhe të nesërmen autoritetet do të merrnin fadroma dhe mjetet e punës për ta rregulluar këtë problem. Ne do sakrifikonim, nuk e di, 2-3 muaj për të mbledhur cep më cep në të gjithë Shqipërinë për të çuar nga një gazetar, me shpresën që autoritetet do të vendosnin rregullat ose do të bën një rrugë, do të bën një ujësjellës, infrastrukturat e nevojshme të përditshme që kanë nevojë njerëzit, më kupton? Dhe kështu është dhe rasti, ne dim e kemi trajtuar problematikën. Unë të sfidoj duke e gjetur tani në internet atë, edhe të ta vendos këtu, derisa ta gjej. Po kjo, po nuk është kjo sfida, kupton? Çështja është dhe thirrja shkon për ata që sepse ti ndoshta me pak të drejtë përmendën në fillim, po ç'pun kemi ne që të paguajmë lekët për këta ishët që kanë bërë krime hajdutërie etj. Po ndërkohë ti nuk përmend këta që po na bëjnë krime çdo ditë dhe kur them këta e kam nga viti 90 deri sot. E kupton? Që sa lek mungojnë buxhetit të shtetit nga raportet e institucioneve monitoruese. Dhe ne këtë duhet ngrem si problem. Jo pse paguhen ata që janë dënuar pa drejtësisht nga një sistem që mos ardh më. Por ku shkojnë lekët tona? Po pra. Faleminderit ndërruar se shkoj gjatë. Shkojmë në kemi edhe 1 minutë. Në telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zonj. Unë jam një banore rezidusi. Jam e dëmtume me shpinë nga tërmeti DF4. Kemi rritë për vitin e dytë. Kemi bërë disa konsulta me kuretarën e bashkisë. Dhe konsulta fundit ishte para 3-4 ditëve. Dhe habitem që DF4 vazhdojnë akoma tjetë njërë politike kur ne duhet ishim futur në shpi, sepse ne jemi një palat me tre seksione. Seksioni par ka dalë DS3, seksioni dytë ka dalë DS4 dhe i treti DS4. Dhe në kosisht DS3 i ka marë grand, pavarësisht i paguet dhe qëraja akoma, ka marë dhe një grand 5 milion lek edhe rinë akoma presin kur do vinë t'ja regulojnë. Kur ne DS4-a është një palat që nuk funksionon asë dhe orë. Do së kapër një shembe. Asë drita. Dhe habitem dhe sot ledzoj të një nga gazetat Mase Gabojke Panorama që ishe mirë atu bonus i grandi i legve për dësë një, dësë dë, dësë tre, dësë katër. Ta shi janë gabimet të gazetat. Po zemë, dësë katëra shembi, është prishje. Atëhere, ne nuk jemi për prishje. Po jeni dësë tre atëhere. DS4. Po DS4 është prishje, o zonj. Dhe DS5. Jo. Si jo? Jemi,
Mirti. Po jo, se unë jam familjarë, banoj aty. Po pra banoj, banoj. Po kategoria. Nuk banoj, se unë kam i vite gjysë me qera. Kategoria DS4 dhe DS5 janë përshembje. A, tashi, ku qalon? Në cilën bashki jeni ju? Ke Durësit, bashkia Durës. Po qëfar ju kanë thënë në bashki? Që i do regulohet me datë 22, 28 diri për firmat e ndërtimit, kush dhe fitoj nga këto firma, edhe do vinë bëjnë skelat. Mbi të gjitha që na thanë njerë me 15 marë. Si banon ju aty, DS4, si banon ju akoma aty? Nuk banojmë aty, kemi ikë në shpia. A, kemi ikur? Bonusin e keni marë? Marim bonusin e qera. Super. E kuptova. Po mirë, prisni pra. Po presim, po dhe i sa do presim. E kuptoj, me gjitha të... Nuk e di deri sa do prisi, po me që se ju kanë thënë tani që është në momentin kur do të firmoset edhe nga ana e kompanisë kontraktuale, marrëveshje. Kam bërë përshtypje. Mund të zgjat pastaj. Po, për ta mbyllur se jam shumë vonë në reklamat. Po. Po, e di më bën përshtypje që DS3-shi vazhdon të marri bonus qiraje, ka marrë dhe grande, edhe habitem që ka një ekonomi. Do të thon DS1, DS2, DS3. Atëherë, përveç marrin para për të riparuar atë DS4 dhe DS5 janë për dushembur. Po për çfarë marrin lekë qiraja akoma? Si për çfarë? Sepse kanë minuse për ne DS4-ën. Po ndoshta s'kan hyrë në banesë o zonj, prandaj. Kan hyrë në banesë. Po çfarë kërkon? Çfarë kërkoni? Doni dhe grant ju tani? Për çfarë doni grant? Jo grant, jo grant, jo. Unë habitem sepse janë lekë që po shpërdorohen. Po jo, nuk është kështu. Nuk është kështu e dashur. Unë duhet shkoj reklama se po shpërdorojmë dhe ne minutazhin. Shkoj tetë edhe publicitet. Mirëmi këtu në studion në pjesën e tretë emisionit, ora 8:03 minuta 04-2344 720 069-670-2024. Presim telefonat, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Që vinë sot? Si çdo ditë. Ba shefi. Faleminderit. Të di. Më thuaj. Para se të thatë, dhe të është të qeshe pranësishme jetike, do me thonë që ti je këtë durimodi se thëmë të durimodi se ti ka që durim bënë sa nuk bënë kushtë që akumë një gjithë dhe mësotën ato përsora që u thëmë tre kata herë mjullë të një zorë, ullë të një zorë të të porë në vetë pa ta e njërë të se njërë të porë bërë që të neshë ne s'ka nuk e ti po, a i e shumë i malë shumë i forë. Falinderit. Ani kom problemin e parë. E para. Unë jam arrest shpije. Pa i pa dhe në unë nga gjëgata. Arrest shpije. Pa vetim gjëgate. Se do të urti. Se të infrastruktura në leç. Pa jash dhe standardi për ne invalid. Po. Nuk është asë. Nuk është marrë asë një mos. Që kanë vratë urnit pare. Që të bëjt një rrugë. Për ne, asë të disko do, trotuarët e zonë, edhe deli me makinat, dhe në makinat trotuarët, ne, atë të lërojnë, që ka një nga të valina. Nuk makinë së problem, së në vizë, që ka trafik, e para një dita, që duke fillu nga një nëndori 2020, dhe deli më sot bërë 5 muaj e 2 javë që unë përmish lagrëve dhe prasit nuk kom di se të janë natë shmim që sëni përvëllën e të drejtës të kom qalën e tjere pa jam të shko qitur me imësisht se vetëm lagrëve prasit që i përvëllën e tjere sëni përvëllën atë përstajnë asë partijonit asë të modës asë kështërën e shëndës që të tjera specë janë mi 2000 e kilja po kjo kjo është të mesën nuk e di si venen të mëse si venen për njëtë si venen për përpukara si venen për invalitë për pensioniste që së mundi përvëllën për besoje asë shumë vërtirë. Unë të kam thonë edhe herën gjoti, unë të drobë me i bëshë mërë, për që mujtë putë e bëshë, edhe mujtë e zë bëshë, edhe shko vidi, këtë vidi edhe me 31 jetorë. Okej,
u shkëm në aktotin e... E, kuptova. Të falenderoj shumë për telefonatën, zotri. Dhe të uroj një ditë dhe fundjavë të mbarë. Presim telefonuesin tjetër, alo, për shëndetje, mirë mëngjes. Mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes, zotri. Unë jam ai personi i zafit, mafit, kam quaj, jam gzim qosja nga Tirana. Edhe nuk e di akoma sa më përgjigje. Po du të pyes gazetarët, gzim, se ja kam dhënë atyre. Mirë, faleminderit. Juve faleminderit. Gjithë mirat, 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numre telefonit. Mirë mëngjes, telefonata. Alo? Alo, përshëndetje. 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 Me Klodën desha të flasë. Po bashkë jemi zonjë, flisni. Mbandur telefoni, se rrinë linjë. Flisni zonjë, jemi bashkë. Klodi, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jam një zonjë nga një fshat i Durrësit. Tani bëj moshën, tani mbush 60 vjeç. Po. Mua më duhet paguaj disa lek për pensionin. Tashi un këtë lek dhe këtë kërkesë mund ta bëj edhe kur bëj 61 vjeç apo duhet ta bëj tani para se bëj? Ju duhet ta bëni përpara se të mbushni moshën për të dalë në pension dhe ju dili në pension në 61 vjeç. Sa vjeç jeni ju këtë vit? Tani bëj 60. Tani bën 60, ju dilni 61 4 muaj vitin e ardhshëm. Po, edhe kërkesën nuk, do më thonë edhe lekët do i paguaj kur bëj 61. Jo. Mund t'i paguash që sot, nesër, pas nesër? Po, në qoftë se unë mund t'i paguaj për vitin tjetër se nërsa s'kam tani për t'i paguaj. Vitin tjetër, po pa mbushur moshën 61 vjeç, ama. Po, pa mbushur moshën, po, e di, po të paktën, do më thonë, lejohet edhe për vitin tjetër. Po, lejohet. Vetëm nëse mbush moshën për dalë pension, nuk mund bosh mas si veprim. Po, do me thonë, kur të bëj 61. Kur të bëj 61 vjeç, nuk të lejohet paguash më. Për para 61 vjeç, po. Po, shumë faleminderit, Klodi. Edhe juve, faleminderit. Për telefonatën, shkoj me tjetër, në mirëmëngjes, për shëndetje. Ka në linja në rëtil? Më të bësh me shpeta dhe këshu, dhe të duket më pranushme. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Po. Desha të flisja diçka për këto momentin e votimeve. Nuk do me thënë shpre një zëmërim me blonjatët të cilët e adresojnë do me thënë votën e tyre në një drejtim. Dhe këtu kam parasysh një historik të tyre këme nëse shtatën e prunë. Nëse e ke për politikë të nuk më mirë mëse vazhdo. Jo për politikë. Po. Ata nuk do e ndalojnë dot votën e shqiptarve që të mos të falet deti Gleqis dhe të vi kufiri në Karaborun. Po kufirin shqiptarët do e qoj në Prevez. Qëri e? Ata me votën e tyre që mendojnë se do bëjnë faljen e deti, do me thënë 500 miliard dolar. Oj dashur, se cili është i lirë votoj këtë i doj kokra i qefit. Si ti, si unë, si të tjerët, e kupton, kështu që... Jo, zotëriti, kjo është me interesën. Shumë faleminderit, po jemi në për politikë të kafje lagjes. Ju lutem tani se kur listi pasaj për politikë është pak e tepërt kjo. Sepse duhet të di shumë që flasë për politikë. Shkoj me telefonat, alo, për shëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit. Ule zërin e televizorit, zotrit, lutem. Po, patjetër, patjetër. Po. Flisni se jemi shumë vonë, po. Po, kjo di. Po. Aleksandri jam lidhje me problemin tim, nuk e di çfarë bën. Aleksandri, pres, të lutem, do të kontaktoj unë, të lutem, dar se më vën në pozitë. Unë kam edhe numrin tënd, kështu që mos u shqetëso. Po mirë se unë isha pritur një telefonatë nga ana juaj, por nuk keni njoftu, si partia. Të marr në telefon dhe të them si je, si kalove, të marr përgjigjen Aleksandër dhe pastaj të them se çfarë duhet bësh. Po mirë, ta kam çuar. Ta kam çuar. Po dy ditë u vonua, domethënë ju nuk e keni zgjidhur vet 20 vjet kërkoni ta zgjidhni ne për 2 ditë. Ju lutem. Jo, nuk flas sa zgjidhni ju për, jo, nuk është problemi si do ta zgjidhni ju për 2 ditë, por të paktën të vendose drejtësia në vend. Po jam më thuaj, vendose veten tënde në rolin tim, domethënë, do kishe përcjell diçka në institucion dhe çfarë do bëj? Do prisje përgjigjen apo jo? Si thatë? Vendoseni veten në rolin tim, domethënë, po ti ishit këtu, do e kishit përcjell një problematikë te institucioni? Dhe që unë të të marr në telefon, duhet ta kemi përgjigje apo jo i dashur? Jo, s'ka ta. E ka, shikoj, detyrimin unë kam për sa. Shikoj. Po them edhe këtë me fjalë, ka një shkelje të rëndë, ka një patë. Po ta shohim pra. Po qytetarit. Po unë e kam marrë shumë seriozisht këtë çështje më i dashur. Sinqerisht nuk ta them për ndonjë gjë. Po jo, shikoj.
Unë e kam marrë me shumë seriozisht këtë, e kam marrë me shumë seriozisht këtë çështje edhe punën përgjithësim, po. Po politizojmë tash problemin, por them këtë me fjalë, ndodhem në një pozicion shumë të vështirë, jo vetëm unë. Ta shohim më. Janë mira qytetarët që kanë këto probleme. I nderuar, ka një gjë, kur ke pritur kaq kohë, prit edhe 2-3 ditë, lutem, se nuk u bë nami. Më kupton? Që të sqarojmë tamam se si është situata. Mirë, pra, mirë, apo pres edhe 2 ditë. Okej, faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Po ju lutem mos ta vini kushte. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Desha thjesht me informacion në Jullon, dhe ditën e mërkurë. Gjën? Po, po ju dëgjoj. Në Rinas, një person kërë thjesht me darroba, dhe atë janë grabit dhe desha pa feturpit, desha fmish. Se, ko, se di se qëfar, qëfar stafit dhe tjetë e dëgane apo e kontrolo si bënd të veprime. Ma keqa, ma keqa, ashtë e ashtë marra dhe vëshimi i fmis. Pra ata përnoj, si përnojnë atë shfar, shfar, pa, pa, uzik, përnojnë atë shfar, shfar. Si është marra vëshimi i fmis, të kuptoj? Pa njerëzimit kanë, atë njerës. Po si, si vëshimi i fmis, nuk e kuptoj? Vëshimit, si këtë qumë që plumë, si përdojt për fmi, për 6 muaj, 7 një vjesh. Ja marrë komplet safa qumë, si ashtë e akotinja, sabën 53, sabën e. Dhe da robat fmis me patër si matë male. Ndjenin tipi, nuk e di këto produktet për fëmijët lejohen apo jo, po, në gjitha tësë? Lejohen, ata lejohen, se është me fmise, është shimi fmise, ja. Po jo kanë grabit, si quhet. Pa fejnë e turbit, edhe robat e fmise, i kanë mangë. Të merë. Po të bëjtë denonci. Ko të ndashojnë që vëzikë një këshu. Ata përnojnë si përnojnë mërë, a kanë, i farë far kulturët, a kanë i farë njëzit dhekët. Kuptova. Po të ta denoncojnë nëse ka pretendime. Po kena po e të nënësime, kam thonë, një po më shkarë për e nena, i ka me të në të regullë. Ne, po pra, po të lënë edhe ty fajnë, mështë, të merë. Jo, jo, në kërkume, po nuk në lënë e shërim atë, po. Në shkaj deri në kërët e të nëgjë, s'ka punë që në dësë atë i sërë në avionin, dë modë për e tërqijet, dhe kërkume dhe kërkush në lënë shërim. Këtë dëshkojmë kështu, a përdim këtë dëshkojmë në këtë doj situatë që ishim bëhet. Dishka, dishka të regull, dishka të lishme, dishka... Ashtë nëshme kanë prit nëse të kunar banda, kunar lishme. Edhe normal që s'kam moral me kërku. Kuptova. Okej. Pa tjetër, erëndë është erëndë, po... Keni për denoncim, shpresojmë që të mere masa, pa diskutim. Sa kushtën, se sa është problemi ushqimit. Po. Pra një tërpsi e modë që përnojtë të të manë, duhet që s'manë me... Një skarësuat atë loj kategori që përnë imam. Kuptova. Të përshëndes dhe falinderit. Falinderit. Gjithë mirat. Shkoj me telefonatën tjetër, më gjesë. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje. Des nga Firi, të lutem Klodi, më ndimaj. Të lutem shumë. Kam një qështje në gjukatën administrative të apelit në Tiranë. Po? Kam kaq vite që nuk më japim zgjidhje, ndoshta, problemi është që unë nuk kam avokat, nuk kam mundësi që të marrë avokat. Dhe nëse qëndron kjo, çështja ime nuk do zgjidhet kurrë. Po jo, s'ka lidhje me atë, sepse... sepse në mungesë të një, domethënë në pamundësi që ju të keni dhe të paguani një avokat, ju caktohet avokat nga shteti. Ju e ke. Është në gjykatën administrative të apelit. Dhe ato nuk më kanë sugjeruar asgjë. Nuk e dëgjove. Unë kam vajtur disa herë atje dhe asgjë nuk më kanë sugjeruar, nuk më kanë thënë që të jep shteti një avokat. Për çfarë problemi keni ju? Për çfarë keni gjyqin domethënë? Problem me hipotekën shtëpie, që nga viti 2011. Që nga viti 2011. Ne emër të kujt është hapur procesi gjyqësor? O Klodi, s'të dëgjoj një, Klodi. Mos ka problem rëtil. Po tani më dëgjoni? Nuk të dëgjoj një, Klodi. Si bëth? Okay. Nuk e di si do vej problemi ima. Zoj, më dëgjoni tani? Po, tani po. Në emër të kujt është hapur procesi gjyqësor? Dashuri Çoria. Okej.
Mirë, faleminderit për telefonatën, zonj. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje, Klodi. Ma ul pak. Po. Po, po ka pëthot shumë në antena tjera, si dhe në Vlorë dhe në tjera, se keme i veshë o golfat, ne. Si? Keme i veshë o golfat, që nga pëthom dhe në Tiranë dhe në Vlorë. E, pra, pra, është i qikë me thonë drejtën. Pasaj, keme i veshë o golfat, përka shumë pëthot, dhe. A që herës sa dalim ne, po pëthot është vërtet, pse? Dhe gjo dhe shi, isha një problem. Ule, ule zërin televizorit. Ule pak zërin televizorit, zotri. Po, po, po. Dhe kam ullur, këton ti. Po. E kam ullur. Dhe gjo po, këton ti. Fisni, pra. Ne popi zonjat kemi ma një nam të kejtë. Jo këto me tyk me kërposhja sëp, edhe jo e kemi prerë rrët të stopi. Të këto nga fjarët e presidentë. Ashtë, unë mua si qytetarë më shqetëmanë vetën të qërë. Ska me gjua në një president... Ule zërin e televizorit, heraj fundi që ta them ule zërin e televizorit. Shdo vanë të Evropës që të dali për fushat, edhe... Më të gjona po jo? Të për presjore njëse. E kime telefonat tjetën e tjetën. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Alo. Yes. Po, mi më gjesë pisni. Po, të qëtë farëm, ha? Alo. Po, mund t'jepim do i planet madhë regjia, nëse e keni mëndirën, të puna. Po, mi më gjesë, zotri. Uleni pak zërin e televizorit. Nuk dëgjoj fare. Në ti kemi probleme. Alo. Okej, nëse na dëgjon regjia, shkruajmë për pak. Sa dëgjon? Te sa ta shohim. Alo. Nuk dëgjon fare. Nuk dëgjoj fare, nuk dëgjoj. Bëjmë telefon regjis lart që shkruajmë për pak dhe të ta rregullojmë. Nuk dëgjoj fare, jo. Alo. Njoftoj pak regjin lart, lutem. Jo, nuk dëgjoj fare. Nuk dëgjën. Alo. Shkëputemi. Po, shkëputemi për pak, rikthehemi sërish në transmetim. Dita më e rëndësishme për shqiptarët janë zgjedhjet. Që bëra unë një dasëm kështu ilegale, harova dhe nxora në Facebook, Partia Socialiste për shembull, nuk ka lidhje me komunizmin. Unë me dëshirë do ta votoja, por nuk e votoj për arsye se ato natyrisht janë një degradim i shoqërisë dhe zonë dhe zotërin vjen në Expoz Blazer. Po, për këtë debat noise dematoriale që me ndonë? Nuk më intereson fare. Këto janë thjesht show, janë marketing. Kryetari i Bashkisë Tiranë, zoti Rën Velia, ka shitur fikë dhe u bë kryetar bashkie. Mendon që ti mund të bësh kryetar bashkie në të ardhmen? Kryetar bashkie. Yldon Media Group e di se dhurata më e çmuar është koha, sepse çdo moment i dhuruar përmban copë zajete që nuk kthehen pas. Ndaj jemi 24 orë me ju, orë pas ore. Për këtë punojmë fort, me pasion, profesionalizëm, që kohës tuaj t'i japim vlera unike. Me Ora News të parët për lajmin e fundit, me TV Ora për informim e argëtim, me Radio Ora edhe në udhëtim. Me oranews.tv hyni në webin e fuqishëm që bashkon shqiptarët. Gjithçka mund të ndodhë në një orë, por gjithçka ju duhet e sjellin orët e Yldon Media Group. Ne e duam median e mirë. Ne dim t'i japim vlerë kohës që na dhuroni, sepse çdo moment është ora juaj. Jemi rikthyer në studio në transmetimin drejt për drejt.
Ndërprem pak, ë? Okej. Okay. Kemi telefonat në linjë, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Në gjej këtë pak. Po, urdhoni, zonjë. Më në kësë jam të trazu u kokë, 3-4 herë si së kërkoj vetën për një adresë të zyrave. Te ambasada italiane? No, ambasada italiane, një zyrë që shqyrton po pra. Pensionet. Po pra, shkoni të ambasada italiane, aty e merë informacionit. Ta kam dhëmë përgjigje, më ndoshta nuk më kënë ndjekur e dashur. He, ndoshta ka keni minutë si jam largu. E pra, të falenderoj shumë. A mund kemi një numër të ambasadës? Po numrat janë në internet, zojmë, jafton të shkruani në internet ambasada italiane ose ambasada çfarë doni ju dhe ju dalin numrat aty. Në internet. Faleminderit. Shkojmë okay, me telefonat tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. A, një gjë se nuk e di pse nuk e paskam, po nëse është duke më ndjekur Aleksandri Doçi, të më kontaktoj sërish, të më lër numrin e telefonit ose të më shkruaj tek faqja ime në Facebook. Klodi Karaj, sepse nuk e ditë që më kanë dodhur me telefonin, edhe mi jam shirë shëdimet asë e ditës kur telefonuam. Kështu që Aleksandër, nëse e duke më ndjekur, të lutem kontakto sërish për të lënë një numër telefoni ose ma dërgoj mesazh tek faqja ime e Facebookut Klodi Karaj. Alo, përshëndetje. Klodi, Klodi, si shkoni, mi jeni? Mirë, nga flisni ju? Ju lutem, a ka më fitë të mësejoni diqa? Po, nga telefononi ju? Atëherë, unë kam dalë në pension në vitin 2001, me trajtim në veçantë. Po, nga flisti ju? Edhe... Më është ndalu në 2008 nga udhëzimi i brendshëm. Po? Dhe tashi, në rajon në lesë, unë dëgjova dera siguracion edhe vazhdova punë deri në fund 2020. Tani kam dalë në pension, dhe sigurin shëqore në lënë gjithme në pensionit. Po? Ndërkohë që gjithi që doli në parlament, në sitorë zhëtare, që do falen këto me fjallë, edhe në qohë vërëtimi që jam proces gjithësorë, dhe nuk ma morën për asë, në lënë gjithme në pensionit, me fjallë, nga 200.000 lek, një atë 100.000 lek, me 100.000 lek, e jetohet, unë nuk e di, po pse bën këtë ndryshim, zotëri? E kuptoj, po pse bën këtë ndryshim, zotëri? Alo? Nuk kanë, do paguajnë këto detyrime, po mbajnë gjithmonë në pensionin, thonë, jo 20% për shembull pensionit. Po pra, po pse e kanë mbajtur këtë pra po them? Jo, jam në audit i brendshëm, se më ka dhënë auditi dhe je debitor. Po, si jam debitor. Okej. Po. Si e keni emrin? Falë që bëni parlamenti, unë isha në proces gjyqësor dhe prasinë vërtetime. Si e keni emrin? Nuk e shtërën edhe paleshish, Hamit Hoxha kam jemi nëmë. Hamit Hoxha? Po baba i Hamit? Baba i Hamit? Po, zënel. Okej, okay. Mirë, falenderoj për telefonatën, gjithë mirat. Shkojme telefonuës tjetër, alo për shëndetje, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Alo, për shëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, flisni ju lutem. Flisni se jemi shumë vonë me kohë. Jo. Po, dëgjoj. Shko me telefonat të ja, një minut. Aty është... E pas ke filluar shpejt partin. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Dyrma telefonit, alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo. Flisni, zotri. Po, kam dalë pension në 2018. S'ka mundësi. Po, në 2018, apo jo? Po. Po. Mirë për kanë qenë këmbë, vitet e këmbit nuk i kam futur. Atere? Si, urdo. Ka një gjë. Sa vite pun kemi? Ishe pasuar vitet e punës. Sa vite? 37-4 muaj i ke plotësuar? Po, 36 ishte atëherë, ku të kam dalë. E, kuptova. Po, nuk të një, nëse i ke plotësuar vitet e punës me kontribut, nuk të logariten ato të kempi, zotri. Jo, vitet e punës i ke plotësuar me punën, një vit e kemë fuzën. Po, pra, pikërish pra, këtë po të them, që nëse, për shembul, ja po e marim shembul i sot,
Periuda maksimale për dalë sot në pension është 37 vite e 4 muaj, apo jo? Po, po. Nëse një person i ka kaq vite vetëm me punë, dhe ka 10 vite kemp, vitet e kempit automatikisht nuk i llogariten. Nuk llogariten. Por nëse ka 27 vite e 4 muaj dhe 10 vite, këto i llogariten derisa të bëhet 37 e 4 muaj. Pra vitet e kempit llogariten për efekt plotësimit të periudhës maksimale të viteve të punës. Më kupton? Për sa kohë ju i keni pasur, ju ka munguar vetëm një vit dhe po rrjedhoi nga kempi, ju llogaritet vetëm një vit derisa plotësohet periudha maksimale e sigurimit. Po, faleminderit. Edhe ju faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Ali Brazi flasim. Po. Ju ka marrë për një 2-3 javësh për atë problemin për pensionin e parakoshëm. Po. S'ka marrë një përgjigje. Po, çfarë pensioni parakoshëm? Ma rikujto pak, të lutem. Të ushtarakut. Po. Kam ja 22 vjet. Ke aplikuar? Çfarë kanë thënë? Kam aplikuar, nuk më kanë dhënë. Kam si... ja 8 muaj që kam aplikuar. Përgjigjen e ke marrë? Jo, jo, s'ka marrë përgjigje. Jo nga ne, jo nga sigurimet. Nga sigurimet do presë, se do bëjmë verifikime, më thot mua, po u bëm 8 muaj. E kuptova. Okej, okay, duhet të presim, inderuar. Shkom në reklamar, i kthehemi pas pak në pjesën e 4 dhe të fundit e emisionit. Jemi rikthyer në studio në pjesën e 4 dhe të fundit e emisionit. Ora ju edhe për sot. Presim telefonat, alo, përshëndetje. Është mirë tani. Alo, mirëmëngjesi. Urdhoni. Me zotin Klodi. Po bashkë jemi, flisni. Po. Kam aplikuar për Dashuri Zeira, jam një qytetar në rrethi fjeri. Po? Po, më dëgjoni. Jo dëgjoj shumë, po ule një zërin e televizorit që mos nga trohemi pastaj. Po. Të lutem. Jam një qytetar. Më dëgjon. Po, ju dëgjoj shumë mirë, zotri. Jam një qytetar në rrethi fjeri. Po? Kam aplikuar për gruan në pension. Po? Edhe kam 5 vjet bera dokumentat në qytet në Fierit, edhe 2 vjet i pata në Fier. Po. I hodhën në qytetin e apelit të Vlorës. Kam vajtur atje, edhe kam lënë numër telefoni, edhe nuk më ka kësue përgjigje. Qa përgjigje? Pra nuk ka dalë akoma... Nuk ka dalë akoma në pension? E për pension e gruas. Po pra nuk ka dalë akoma në pension, them? Po s'ka dalë di. Aha. Kur keni aplikuar ju? Po bete 5 vjet. Kur? Sa po bon dhe njëherë, më falë. 5 vjet kam. Si 5 vjet që ka aplikuar për... 5 vjet që ka aplikuar për pension dhe nuk ka dalë akoma? Nuk ka dalë. Për gjysë pensionin bëhet lafi. Lere farë. Se që ishe ta me në vitet. E kuptova, si e ka emrin zonja, zotri? Dashuri Zeira. Emri babajt Ashi. Okej, të pyesim. Faleminderit, zotri, për telefonatën. Shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Ju uroj t'ja kaloni sa më mirë. Faleminderit. Faleminderit për emisionin tuaj. Kisha një pyetje, flas nga Brescia, nga Italia. Quhem Islam Bayram Avdyli. Erdhë koha e pensionit dhe shkova në Shqipëri, kam të rrëth 25 vite që punoj, dhe shkova në Shqipëri, mora vitet e pensionit e Shqipërisë. Aty është bërë një gatres shumë e madhe. Në vënd të shkruar Islam Bayram Avdyli, ka shkruar Islam Miftar Bayram Avdyli, emrin e Gjagjajt. Edhe ditlindja nuk korespondon fare me ditlindjen time. Unë kam 25 i pare 62, aty e shkruar 28 i 4 63. E çfarë si... Dohet të pyesë tani si mund të veproj, si mund të gjej të... Po mi, çfarë ju ka thënë? Çfarë ju kanë thënë? Më ka thënë që nuk ekziston në asnjë vend. Është vetëm kjo ditëlindja jote. 28/4/63. Kjo të zgjidhet vetëm me gjyqi dashur.
me gjyq. Po, pa tjetër. Në kushtet e tila, kur është ndryshim rënjësori i një diçkaje, zgjidhet vetëm përmes gjyqit. Por në gjithë të mirat, shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Mëngjes. Mirë mëngjes. Kledi. Po. Kisha një pyetje, të lutem. Po. Kam nënë në smurë. Dhe a mund përfitej me mënë në kemp për të... Edhe, po, nëse i plëson kushtet? Nëse i plëson kushtet, për të... Po. Edhe është... A thëmë mund të mërë në ishe i kembit për të? Jo, përveç një ndime që ndoshta nga bashkia, se është një ndim nuk e di se në çfarë vlere, por kemp në gjithë kohë me pensionin jo. Vetëm në raste shumë specifike të ralla që mund të ketë të dyja. Edhe një tjetër, të lutë. Po, më thuaj. Kam punuar, se jam prezidentës mëllësis mëllë. Mm-hmm. Kam punuar 10 muaj të burve që në reqë. Mm-hmm. Edhe më kanë pas tonë që dhëtë me plëcu 12 muaj me dalë në asistencë. Po, dhëtë kesh një vit, po. Po. Dash me blek ta dhe muaj kontributa që kanë ngellë. Jo, sepse është dukshëm që është bërë në mënyrë tendencioze për këtë. Si nuk kam marrë libër, nuk kam. Po jo, nuk mund të bëhet sepse ashtu e bëjnë të gjithë, më kupton, bëjnë 2-3 muaj dhe pjesën tjetër e paguajnë pastaj për të përfituar asistencë. Nuk funksionon. Juve faleminderit. Faleminderit dhe juve. Gjithë mirat, presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Jo, u interesova për ato vjetërsit. Po? I kam në kooperativ, flasë operatin. Po? I bëta prapë më thonë që janë me gjyqë, dhe nuk ka dalë, ka dalë si fletore zyrtare. Po jo prapë, e kemi thonë që nuk ka dalë nderuar. E, nuk ka dalë akoma. Në më thonë, ligjë është miratuar, po s'ka dalë lista ish kooperativave që... Po, e prandë, ne për këte u interesova. Po? Se të mora dhe një parë bësula do të televizori, se kam sërë dorën edhe... Mundër për të linja. S'ka në qatë bëjë. Mirë falëshi, falëndejt. Mirë dë gjofshi, falëndejt juve. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Lodi, ju... Ule pak zërin e televizorit. Po jam jashtë, po jam... Okej, vazhdojnë, bre. Po të shërën një që si ju kemi të tretoj e fetë në atë e kulturën që ke. Falëndejt. Sepse duhet njështë si puna jojit në drejtim të qytetit. E para, e dyta, edhe ndryshimi që ka për vjen, edhe zgjedhim më të mirën e mund. Të përshëndet, shumë faleminderit. Gjithëve e po të shesim votën. Okej, okay. Shumë faleminderit. Gjithë mira dhe ju, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Ta përshëndet, ta bezisë dhe njërë. Alo. Urdo, Nërtilin, përshëndeti. Po, Nërtilin, të përshëndeti njëra, apo jo? E, sa, se unë po, ta bezise njëra, se unë po rrishu, së po gjendë nërmanë. Po, lidhe, falem deri. Me këtë do të lidhë? Me Klodi. Po, një Klodi kemi ne, me atë po fleti. Po, flasu me Klodi të një? Po. Përshëndeti, Klodi. Përshëndeti. Ja, ma i, nga Beradi, si bi dushku. Ha, mos si bi. Kemi gjyshini, jetë mirë. Mirë, faleminderit. Pa ndë nga Berati zbohet, mo. Nga qyteti 1001 dritareve. Jo 1001 dritareve. Iku, të shpate, mo. Êshtë 1001 dritare. Nga që janë 1001 kështu të vendosura. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Urdoni. Quam ka disa laku. Po? Jam punoj së ishmi njërës valijas. Po? Kam qështë për 6 viteve. Që kam aplikuar për pension. Po? E kam fituar shkallën e parë. Po? Por? Është apeluar. Po, apeluar, sigurisht që qërorem ka dëtëquar në apel. Po? Por, kur shkallën e parë, thotë që shprejmisht... Ska liri? Kur pensjen tuaj, që kam munges dhe munges dokumente. Ska, po, pra, po. Po, nuk është... Edhe është si rëdhoj e njajve të nësë shtatës. Po, dhe sigurime shoqëror. Ja të shpjegoj si funksionon. Qartë jam, qartë. E. Ju si dretonë sigurime shoqërore. A, po pra, ashtu po, dakord. E ke sa për ta thonë, do me thonë. E, a, këshu po. Për deri sa. Po pra, po.
ajo përgjigje ktheje që nuk është fajësinë tuaj, por është një lloj e ngjarje nëse shtat, atëherë pse ata do të më çojnë në apel? Po pra, atëherë ka një gjë i nderuar. Edhe nëse gjykata e shkallës së parë do të shprehej kundër jush dhe pro sigurimeve shoqërore, po, edhe juve do t'ju linte e drejta që ta çonit në apel. Më kupton? Kështu që të dy palët. E kupton? Pse duhet ndodh? S'duhet ndodh, po tani ja që ndodh, domethënë sepse kam një vit, të janë ligjet. Po kam një vit e gjysë, kupton? Po pra po. Pres në apel, a kupton? Edhe gjykata administrative ka bërë. Sepse gjykata e apelit është duke funksionuar aktualisht me pak gjyqtar. Dhe nuk i ka kapur fare këto çështjet e pensioneve. Po ka drejtë të bëj anullim shoqërore? Tërheqje. Po, kanë patjetër. Po duhet të tërheqin sepse nuk është shkaku unë. Shumë mirë që po ta tërheqin, s'ka ndonjë. Mirë do ishte. Masi se të prindit të tërheqin ata. Ç'do më thon? Do të thonë që çikën këta, se këta s'marrin punë. Po më shikon në televizor? Sigurisht. Ja. Kaq më intereson mua, para apo 25 prilli. Mua më intereson puna këtu. Mirë. Faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Është ajo 25 prillit është sekrete atje tek dhoma e fshet. Po, mirëmëngjesi. Kisha një problem të kësum. Po, më thuaj. I kam hedhur karta të pension. Jam, se të shkoj më mirë shumë. Jam një ish i burgosur politik. Po, më thuaj. Edhe burrë më kam bërë në spaq, një vit. Po. Ja qoj kartë atë asit që mora në autoritetit dosjes dokumentet, qovën sigurimi shoqërore në Bilis, ta di që jam nga Bilishti. Bilishti qoj në Korçë, pas një dy muaj që me marë më telefon, nuk i ketë sakta që nuk shkruan në minjere. Vajta prapë në autoritetit dosjes, sa ne nuk lishojmë kështu e shumë se spaqës ka qenë plashtë. Kjo, ta ishi që mendimi këtë tipit më japse, jenë një qikë më ashtu se unë. Po jo s'ka, duhet parë rasti specifikisht se si është domosë, sepse ka dhe një gjë. Atëherë kam spaq. Po pa tjetër. Po lloji i punës, po puna. Po çfarë shkruhet tek puna, çfarë pune keni bërë në dokument? Po shkruhet asgjë, unë minjer kam punuar, se isha djaleri. Po zgjidhjet kanë dhënë sigurimin se si mund të rregullohet kjo apo jo? Sigurimin që vetë kur ta shkruajnë ata ka punuar minjerët. Tashi, ku e di unë, vajt atje ne nuk shkruajmë minjerët. Spaqi minjer ka qenë, nuk ka qenë as kooperativa, as plashtë. Ata të autoritetit dosës. As plashtë, sa mirë të ishte plashtë. Si e ke emrin? Unë s'jap mendim se kjo është çështje juridike. Unë kam yllin Kanina. Ylli kush? Kanina. Po babai? Islam. Ylli Islam Kanina. Po. Ylli të pyes sigurime sepse unë nuk është kërkon në shumë kompetencë juridike, më kupton? Kështu që. Kaq dua unë se ti nuk je në siguri sigurore. Po pra. Mund të pyesësh. Po patjetër. Faleminderit. Juve. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Jam një zonë pensioniste në moshë e madhe. Kisha një audhë. Kam një shtëpi në Tiranë. Edhe kam marrë degazimin që në 2000 që ishte 50 para. Po? Edhe i kam për të veprimit, kam marrë legalizimin atë letrën e verë. Nuk po marrë do të tapin tani. Kam me qindra kërkesa, kam paguar para. Kur ke aplikuar për hipotekën? Hipotekën kam aplikuar e para farë që tërë palati e mori, unë se kam marrë akoma. Hipotekën? Ate e mora këtë reverë, legalizimin. Po, pra, po. Ama, nuk kam marrë tapin, të tëra letër i kam marrë. Po pra, do më thonë të tjerët i kanë marrë dhe ju nuk i keni marrë, po thonë. Unë nuk i kanë marrë. Si jo, nuk mund të ndodhë kjo zonjë. Jo, nuk ndodhë kjo zonjë. Po, jo, pra, ka vashë një zëtërë. Qëfar të kanë thonë? Do dhe më sa mua të kë porti. Unë jam të sa i vite dhe do të atje. A, kuptova, po mi pasaj, sështë duhet shkoli atje zonjë. Pra ndaj nuk është se i keni marrë, falemderit për telefonatën. Po duhet shkoli sepse është, shikoni, legalizon dhe hipotekon objektet. Kështu që s'ka shans që dikush nga familjarët aty ta ketë marrë dhe një tjetër jo. Presim telefonat, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje një kameramanin e juj, Armandon. Kush është? Armando nga Peza. Po. E përshëndetje. Okej,
Ti bëjmë të fala. Rosh, faleminderit, mirë pas. Mirë dëgjofshim, presim telefonatën tjetër. Atëherë, përshëndesni me preferenca muzikore. Ta kthej emision. Alo, përshëndetje. Mirë. Mirë, pe Korça jeti? Jo, jam këtej na te Velena. A, që ke këtej nga... Po, desha, jam interesuar. Kam punuar pas disa vite, ta 2000 dhe 2006 në te hipotekat dhe më pushuan, për këpër asysh si bërshin ato. Dhe fitova gjyshin, mora 20 muaj paga. Po. Më gjoni edhe... Po, ju digjoj. Kur mora librezën, nuk më kanë herë, ose më kanë bajtur dhe të për takonin, më gjellafi 3.300.000, më kam marrë 2.400.000, atërë kam pjotër atë shëvej në finatën, si dhe që kam bërbërki. Po janë këto ndalesat që jo sigurime e gjera këshu. Mi po nuk mi kanë herë në bitë pune për libreza. Janë në specifike sepse jo në çdo rast këto llogariten, kështu që unë të sugjeroj të shkosh te drejtoria e sigurimeve shoqërore në aty në Tepelen ku ka. Ata jo, të sheroj. Jo, këtu në Tiranë, këtu në zyrën qendrore. Jo, pra jo, po them shko tek rajonalia, jo qendroria. S'ka lidhje me qendrorin. Po jo, banoj në Tiranë. Ah, banon në Tiranë, ashtu po. Shko te rajonalia prapë në Tiranë, jo te qendrori. Këtu te rajonalia. Po, te rajonalia. Faleminderit shumë. Jemi në 7 minutat e fundit, presim telefonat, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Klodi, desha një qërim nga ju. Po? Unë jam një pensioniste nga Tirana. Po, zërin. Ka një vit që kam dalë në pension dhe nuk e di am takon kompensimi dritave këtyre se unë burrin e kam pa punë. Atëherë. Vetëm vetë jam në pension. E kuptova. Ju jeni pension, vetëm ju merrni pension. Vetëm unë. Bashkëshorti nuk merr pension. Jo, është kontrata energji, kontrata energjisë elektrike në emër të kujt është? Është në emrin e bashkëshortit. Jo, që të përfitohet kompensim i energjisë elektrike, duhet që kontrata të jetë në emrin e kryefamiliarit që trajtohet me pension. Gjithsesi, falenderoj. Faleminderit shumë edhe juve. Ditë të mbarë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Uleni zërin e televizorit, ju lutem, mirëmëngjes. Alo. Po. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po dëgjova zërin, përsëritur më. Po. Tani po. Nuk kam as televizor aty, vetëm në natyrë, do ta bëj. Okej, po dëgjuam edhe unë dhe Nertili, dëgjuam Z, po nëse s'ka gjë, vazhdo. Nuk kemi as televizor aty, jam natyrë. Vazhdoni, në natyrë mos i brenda makinë dhe kjo radio. Ju përshëndesni se kanë folur në një sti. Po nga na dëgjon në natyrë ti? Më të kosi ulën më valla po dëgjoj. Më dakord, mos u nxe. Nga na dëgjon them në emisionin. Isha në makinë, isha me makinë brenda po dëgjoj. Në makinë e prap, po, jepi. Po. Atëherë, Klodi, kini folë dhe një bashkë në demokratajshë që jam së taksire. Po, e dim, ke shkruar dhe në Facebook. A, ka shkruar dhe në Facebook. Tani po pati mundësi, sepse unë e dishu mi që fushat elektorale, ka përshirë gjithë dhe zëtarët. Ka lidi, jo, në shkuptim nga ka përshirë fushat elektorale. Jo, do më thaj që jemi gjithmonë përpasuruar ato... Ska lidi e fare. Jo, më, jo, ja ku jemi këtu, në, unë s'kam politik tu, apo jo? Jo. Nuk ta fash kuptimin që merresh për. Jo, nuk ka gjë, e kuptova, e kam për të tjerë që ndoshta s'ta kuptojnë. Normal, atëherë. Edhe një e botim, sepse Sarave, rënë e pasë thashtë që njëve bashkohë publikë dhe akonde që basinoshin bas policisë dhe juve. Po pa tjede. E bukur e bëjnë tani, turizmi të lonë që shore kur të lonë, dhe ta kam nënduaj që të vaksinojnë personerin njërë me turizm. E kuptonë dhe ma në që farë bëja të një mëjë gjinë. Neve që jemi për tip kontakt në njërëzit, presim rabën, ku se di ku nga vjenë, dhe më dhe. I vjenë rada turizmi, nuk ka vjenë neve, që ne kemi quar dhe letër zëtare zonë Izmana Sitiu, dhe asim përgjigjë nuk nga nga firë, unë stashëm të një misore, po që dhe mundur... Po më po, po më shikoni... një gazetar nuk ka problem pa që ti... Po ja ku jemi, po ja më ku jemi, o ndërlua, shiko, ky është emision që nuk është se ndiqet pak, më kupton? Jo, unë ndiqet, po vetëm jesh nuk vete zëjti, a i dhe shumë gjojë, ti është shumë i sigurt që shkon, sepse ka prova që shkon. Dhe, shikoni, nuk është çështje apeli apo nuk u ndezur, ja po apeloj unë, apeloj Ministrinë e Shëndetësisë që pa tjetër, pa humbur kohë, nëse është mundësia dhe nëse është arsyeshme që
persona të cilët punojnë çdo ditë në shërbim të qytetarëve, pra në shërbimin taksi, ta kenë edhe ata mundësinë për të qenë ndër kategoritë prioritare për të vaksinuar, pasi puna e përditshme me njerëzit e kthen pikërisht në të rrezikshëm atë për të cilën ne gjithë po luftojmë, pra parandalimin e koronavirusit. Ndaj apelojmë nga kjo studio Ministrinë e Shëndetësisë dhe çdo institucion që ka lidhje me këtë që taksistët të vonohen të vaksinohen pavonesë. Pikërisht këtë desha të tose. Po pra, ja po e themi. Kanë arruar edhe që faki për qëmarë zhitarist, ta bëjnë se ku nuk gjojnë ose nuk e kuptojnë. Me gjitha të, çdo taksis që është 60 vjeç mund shkoj ta bëj vaksinën. Po dhe mi është që shumisa dhe cive nuk janë nga 60 vjeç, më janë nga... Pra e di, po pra po, thash për fisën tjetër. Kështu që ata që janë... Ata që... Ti e kuptojnë që nuk bëhet fjallën me taksis, se se piju vlikë për ti. Më jo, pa tjetër. Transportin ndër qytetas, ata të shetë të rinë me 100 dhe vajin bajnë bëna në autobus. Si ki bëjmë, ti dhe për desën e nda, të kështu i bje. Jo, jo, absolutisht jo. Ta më dhe me shesh paket turshën dhe në gje. Kërtu e ministrije së nësitë me të kërtu marën gjithë, po që kërtu da presi marën, pa se e kotë sa nuk vlen me kjo gjithë. E, po pra, po pra. Urojmë sa më shpejt, falenderoj shumë për telefonatë, shkojmë me të fundit për sot. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Si përfaqësues i shoqërisë, nuk po shof nga drejtësia shqiptare, nga gazetë investigative, se sa është fatura në bazë të raportit departamentit amerikan, pra e përsëri se kam thënë për para, sa është fatura e abuzimit nga viti që sot Departamenti Amerikan i Shtetit 2008 deri në ditën e sotme. E ke nga e ke kontrollin lart të shtetit. Në qoftë se këtë javë nuk del ky raport, atëre qytetarët po votojnë kundër vetes së tyre. Po ta kanë gjetë kontrollin lart të shtetit, mos lidhe ka. Këto raporte ta kanë gjerë kontrolli lart i shtetit, do i ndëruar. Kontrolli lart i shtetit ta kanë gjerë çdo vit, mblidhi sa janë edhe kaq. I ka të gjitha. Ata merren vetëm me zënkat e kryesit. I kanë gjerë kontrolli lart i shtetit. Faleminderit. Okej, faleminderit. Kujdesem mos vjen raport edhe për ty. Mirë, faleminderit gjithëve për të shakas. Që bëtë pjesë e programit edhe për ditën e sotme. Urojmë gjithë kaloni një fundjavë sa më bukur. Bashkë takohemi ditën e hënë. Ciao.